Gjeni me luftu për ju. Pse i hajmë? Me baj garën. Për çka me ra viktim? Punëtori o zotni. Kur 24 orë pa ndërprej ka punu. Pa dhe mirë, as që një punë shpërblim. Kur, me kur pa gjë. As ai hajni tjetër, para që ti drejtorit, ai afrës, që edhe trupët të më gripe nervozë, që bashkë të të kontrolloj edhe vjetë. Besër. Edhe ai hajni që ke para tina, ai e ka pasit kështu. A ka drejti për tonë? Pse veç për mua? Një diçka për to, për mua, për se të për mua, për mua. Me pas. Drejt jem bia. I la zezeti. Kjo është politikë. Pëlëshin edhe të komuna e re atje. Dy kamiona halej kije kompanisë tonë pastrime, zotni. Gjoja se, me sojt vijë, me se janë një informu, gjoja se ja panon hortikulturës, ata që është menaxhim tyre, komunës. Unë nuk e di, edhe ju jeni dëshmitare e dini por pjesi hortikultura punon me lula, me mbjelljen e pedanër, me... Unë nuk e di, më veç një prisht lula pa jam me, ata kam një. Unë nuk e di atë, për çka i bina. Neve na i kanë se kanë garancian ata kamiona, edhe pa kanë i di, kjo çka bën, apo ki Për kanë garancian. kena luftu. Mos me pas kohën lufta e shokëve të neve vet, kish mujt zora i këtu, kish shkuar në shkokë. Po, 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 Ti po parasysh. qysh më konë gjithë. Edhe sot, edhe sot e kësaj dite plak Armecia ti edhe punën bërllok nuk len me punu. Edhe plak ti kim, sot e kësaj dite. Plak Duhet ti me kim. kokë ka bosh me luftu kundra vetë. Dhe që vjet dita, sot, Nuk e ku menu kur një herë. Kur se ku menu. Që tre fëmijë i kum bu, tre ti kum qiu ja. S'ku mujt me bojt këtu. Me një tro rrugë. Edhe si to, ta ndaloj. As shkit s'kan bu. Çka janë të bukta? kur pushë afroj kontratën origjinale që unë e marrë pagën mujore, në kokë një cent ma shumë se 425, unë në burg po hiqet tash. Me neve, Në kokë ma shumë se 425 euro, paga jem, unë në burg po me hiqet, që tash. Për jetë, po me E kemi nënshkruar dokumenta, pse si me dokumente, me çdo sen. Kur ku jem? Në dell, Tollën me punë në thot një cent që ato e marrë dikush, ma shumë. Çdo punë hini në Evropë, në për Evropë, në për një metër jashtë Kosovës, kufirit Kosovës. Nuk e dojnë mos qaru me Kam punëtor. paga shumë Nuk atë më mirë, intereson ai, vendin- ko i notin të drejtuar e kush. Kush do qoftë le të jetë drejtor atje? Ha? Qysh kena punu? Jem të punu. Kena me punu. Vesh një sen, si do drejtor që ka orë, si PDK-s, si Intereson që AKS, dhe parti, shumë jeni kum një luftu unë, dëshmitar, për parti, kum luftu e për dini anin ta. mirë dëshmitar, Kum për tjerë sa qa. qumë në protesta 2023. Në mars, i kujtohet shumë mirë. E dini çaj, çaj një, çaj për çaj, i njëjti. Në asnjë parti politike kur kem konë, as s'kam me konë kur. S'jem të punu për partinë këtu. Po jo pra. S'ku më intereson partia mu hiç. Mu më intereson njerëz sa Partia jam. është populli që Oj, kum zoj. djerë gjak për gjitha. Njerëz sa jam. Mu më intereson njerëz sa jam që për njerëz tem luftoj edhe jam gjendje ku me di çka me bë. Apo më kupton? Jo veç unë për çdo njëri këtu për çfarë të në thonë. Edhe janë të gatshëm, bindu çfarë po them, Me janë punu të për gatshëm. mbetorin, me edhe punu me tjetër jetë. Edhe që të vend punës, mos me ta leju, po këtu do të me kallë këtë vend. Se hojnat e kanë rrokë për bora. Jeni dëshmitar në media. I keni përcjell krejt lajmet si të Evropës, si në Francë, për çka për çaj popull. Për çka e kolli Francën, hajt, kem të ja edhe ati kryeministit, a kryetara, çka është ai? Makaroni ai, çka është ai? Për çka kem të ja koll karrikën ati nga vëzoj? Po, bre, po, bre, ej, për një cent jem shu ata. Për një cent, me soj dijone. Ngritjes natës, që jem në vedije. Për të çfarë populli jem ma, bre, oj, zoj, hej, për këta që nën shëndetin tënë. Tanën, personalisht, tanën e çdo fëmijës tënë që që në shkollë. Oj, motër, të është bitit, leti kryeqytetin, pikat për rreth komunës ka i ka. Hini, jo thash edhe i herë, hini çdo lagje, hini të Prishtinës. Shënë qysh është gjendja. Shënë më në qysh është gjendja. Pa edhe na kem fëmijë, kem shkollë të quhet, Zotin na ruajt me pas. Epidemia, pandemia, murtaja. Nuk kërkush nuk e llogari për këtë. Hiç. Ky është institucion ma jem dikaster, ma i rëndësishëm jetik. Të shkurt, edhe që tonë, më munua për Përfitimet veta personale, që ta duhet në brend. Që se psikopati nuk di që ka me ardhë në here kur që kryetar. Allah është zoti i fundit kur. Një herë nuk kanë ekzistue dy vëna mu pagu faktura, i kanë Po i kanë maltretu edhe vetë qytetarët. Ata janë të hutum ku me bu pagesën i mbeturina. Kjo është çmenduri Kur ka pas dorë përmes media, Ta din, kur ka pas dorë populli përmes se këto media, është të boni to rajt një po thonë, politikë. pagu, mos i paguni Për çështje pastrimit personale. mbeturina. Fakturat e pastrimit mos i paguni. Paguni në komunë. Janë mashtu, janë shantazhu, janë habit qytetarët, i ka shantazhuar se qytetarët as i trë, pa i mësa. Sepse kosto e fakturës në veturina është e përballueshme për edhe për ato familje që nuk me asistencë sociale që janë. Nuk është çmim i nalë, nuk është çmim i papërballueshëm. E paguajnë çdo qytetar. I la zoti. E paguajnë çdo qytetar. A që aty më nëjnë Nuk e di. Nuk e di, vetë të i ko ata Që është shkort për Që më ka zëtë mu, që ata kompani që i ko, në një gjëbni personale. Që ata, që ata që jenë thonë njerëz mos korruptuar, të jyrë të, që kanë ekzistuar, që ata janë. Që ata kompani janë të të kry, Dardania, SHPP, edhe një të të kry, Bashak, nuk e di. Edhe kur do se kujna bësh si kam heq, kur do në del në pallafaqu. Se kuj njëri gjokë si tu na heq. Ka ma heq, heq, heq. Nëse është i drejtë. Vesh morët zoti në zhurmë. A do të dorë më ballafaqu, me kontroll. Në del se cilën në del në pallafaqu. Se s'po më intereson për drejtorin. Kush që intereson për drejtorin? Si të për drejtorin? Jo, jo, unë nuk i do të për drejtor. Arsyeja e protestës është që është Orët na i ka blloku mjetet. i ka blloku mjetet edhe po do më na i hup vanin e punës krejt. Po do me privatizu. Në fund, nuk më intereson për drejtorin. Pjesët e tona është me ekzistu firma që shoh unë, me shumë mjetet e firmës, nëse ai është kundër drejtorit, le të merren ata me drejtorin. A e ka pru mëre? A e ka pru? Cilin do drejtor le ta bina, puna intereson drejtorin. Ne jo puna puna jonë, që i kemi mojt, e mund e rrit rrugën. Ju jeni media, edhe në fillim e dini mirë, mirë e dini kur ka paston për parim Roma, ja u kum pru një punëtor, një kryeshef, një drejtor të mirë, që është një menaxher i mirë, që e drejton pastrimin. Ja u kum pru vetë, ta vetë pse u preshën në koalicion, ka u boj kesh ai bre? Por, more, pa sa kam intereso, se unë jam çu për të. Nuk i, unë jam dalë për fëmijët mi, për familjet e. As një që të dele vete, intervistoni, krejt që të. Nuk i intereso për punëtor, për drejtorin, jo. Se s'ngjo partijë, që më intereson mu heq, se që më punë kurrë me ta. Edhe më dash me ti, sa herë që jem dalë në zgjedhje, e kom shfrytzu drejtën, po iksin tek të nëjnë skejt, sa është pjeta e madhe e go. Qikaq. Si la traja hajnja, për të mirë popullit nuk vjen. Unë nuk jam me asnjë parti. Po të paktën kanë moral, jetik i tru, moral, në ftyrë, ndërgjegje, pastër. Qikaq. Me neve mos luj. Mos luj me neve. Që tash vend që me bo lahma për ngritje të boga, që janë shtrejtu çmimet e sen çdo sen, që janë shtrejtu. Në qoftë neve si klasë punëtore se ka qenë firmë tonë pastrimin vetë kë, edhe e ka mushë atë zyrtar plot, ma i korruptuar në firmë tonë ka qenë Brestovci bashkë me shumë organizata private sot që e kanë marrë, që janë kallon të nderin që ka fuar, ka dolë ka fuar. Po sa diki, sa diki, për mi se 5-60 punësun prej zyrës që të Bekim Brestovcit, që janë punësun në administratë të na. Në administratë që atë. Të na janë, që aty janë. Korruptimi ka qenë në firmë. Edhe na i dim që nuk është mirë. E vjen mirë që ka bo me pastrimin. Ta këshyrë me kap vet, se ka firmë madhe. Deri bre se boll keni vjedh me milion, boll i keni ata miliona. Ninu një herë bre thuj, ninu bre një herë. Mos na korruptoni edhe neve klasën punëtore. Mos na qit një ashtë poshtë klasën punëtorëve. Kena lodhë me kurse një tem, një tem, kush drejtu kishtë s'ma. Ason ma drejtën hiç. Insan Cilat i gjallë janë një hapat e ditë. juaj më të tjashëm? A keni mi ndalë protestat, a keni me vazhdu? Kur me nolë, kur bash hiç me nolë, kur, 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 vallahi po, Kena me kena me acaru edhe ma keq. vallahi po. Kemi edhe privati tani, me orë sikur në Ferizaj që jo si privati, sikur krejt edhe gjaku kena me dhirë, kena me orë. Pasha Zotin, po. Që bollaki ke kena me himë kuqe. Në marrë po shpritoj, hiç për shumë. Familje, me 425 euro, jem të mojt familje, për qa jem 425 euro së Sa Kemi nisi- Për punëtor. Kemi nisin ato Po më intereson me për për 1500. Se s'merr me na me politikë. Me pesta në sa me nështë i kumorë, dhe me për 1500. Është për punëtor na është. Nishin e kusur edhe te, mos i llogarit sa bëj kam nunë dhe shpenzimi kam nunë. Që në shumë punoj pa humbë. Apo më kushton pagën, stal, startin e pagës, e kam patë shumë një shumë. E referu që aty. Që aty do të më referu, se cilli. Në bërë zgjidhje të vetë që të i bajnë, e përget, ku dhe dumë të. A o pas pranojnë, në të, nuk që në më në S'kena pas, s'kena pas. Nuk s'merret me ne. Absolut. Absolut. Zero, si të bërë. Absolut ne. Ju jeni media, ju jeni media, jo garantoj. Ju jeni media, i dini ku janë ligjet ma fort ku i preki. Ka ky vend auditim, ka ky vend polici financiare, ka ky vend që ne ti marrim e dy, ne ti marrim dhe ne ti ballafaqojmë, ne ti ne ti këshyrim Nuk për politikën e ty. edhe ti këshyrim mirë. Ku është problemi? Kur me dalë, mu, s'ka më bashku me punëtor. Çfarë qëllimi kanë ndaj punëtor? Që ato pare, që ja harën kompanisë private. Me na i pas dhonë neve kur që gjendje si i Prishtinë. Kur hiç. Vin Ta hajnë, ta Ka blloku mjetet dhe na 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 ju thonë qëllim Unë me të S'ka kamion as na, unë jam pozici. S'ka unë na kamion me tonë me me kry shërbimin ta. Qysh, qysh më do me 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 jep i xhepit tam unë me çi parë. Ha? Që një javë ditë, ka Edhe një gjë, pa keni S'ka me kamion as na. Hiç, as një pikë na. S'mo, me dohen me kry operim. ta hajnë. Këtë me përparim Romën, 35 euro me pagu klonin neve. Kurse privatit ja pagun 65. Çka është? 35 euro klonin na i pagun neve. Ma shqip s'dimo çka me kallzu. 35 euro klonin na i pagun neve në deponi. Privatit 65. Çka? Ku? Ku? Vesh. Pse na përqi punu në pastrim. Vallahi kem shkollë pasha Zotin, edhe na kemi kry shkollë, i dim çka. Krejt, Bere në dimri, votë kështu të. Votë, vetë, Irë në dimri. Ai kanë që qëre, çfarë jetë e vështirë, çfarë shtrejtësie e madhe o, çfarë çdo se gjona elementare të kanë shtrejtuar. Veç që me punë në gjendje me folë që tash për mënitjen e koga, ma jem gjendje ku që mi protestojmë, për çka? Për me rujt vendin e punë. Prej kujna për një farë parashutisti, për një farë cubi, që kur një vetë brish këtyrë së Nëse më intereson, baj është i këllishtë. Haj herë Haj. përfundimisht. Haj. Kërkojmë lutje. Haj! Tyne. Hajde, ky. Mos ta eskalojmë situatën se na s'kem shka humbur. Valla, jo s'kem shka Deri në vdekje kemi. Pasha Zotin edhe e Deri kallëm. në vdekje. Edhe e kallëm, bindu që po thëmë me shkrepë ve. Me shkrepë dhe kallëm. Në gjendje jemi dhe kemë me botë. Në përmor, nuk e meritojmë na. Se këtu ka vetë aty. Jo, Kemi kemë me mirë. Po mos marrin mos ata i kallëzojnë. Se çka? Le ta ndërpresin këtë politikë, lësh që janë të bu. Dojmë me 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 vazhdu. Pasha Zotin në gjendje. S'kem mos ka me hup. Krejt gjendje jemi kemi me kallë. Kemi me kallë, bindu që po thëmë. Kemi me kallë për Na jem Zotin. të i lut, edhe na i din. Pasha Zotin Dikur po me se eskalu. Se me lut me pikë jo. E dikur du me humbër As përgjegjësi. me asnjë fëmijë. Se vendi As e me thotë. Që të s'ka me lujt? Drejt. Ka me thonë për Mos gjallë. tallen mo. Lutem shumë, mos u tallni. Nalni këto politikat, veç nëse nuk mujna mu me durue. E këto kena duru. Kroj, hiç. Edhe në beturin, mos më nalon me punue. Çka? Le ta di që kompjuter edhe gjë. Çka? Morë, S'kem ku me shku mo. Vetëm me çu duar. Jeni jeni dhe dëshmitar. Jeni dëshmitar. Çdo kun në vëru. Çdo kun në vëru. Respektohet me dinjitetin më të madh kjo uniform. A din çfarë vlefte ka kjo uniform? Oj motër. Nuk jem thonë kur jashtë. Ja, ty do do kanë rregull. Kufit e Kosovës. Pindë. Ja, le të zgjidhet Që në privatit se Ai do të jashtë punë. që na Deri se o do Veç Gjermani po flas. Perëndimi vjen më këtu. Populli gjerman, qytetari gjerman, qitë uniform e thënë, i thot e qunë, nuk i thot as pastrim, po erdhën kirurgat e shëndetësisë. Vetëm qëre çfarë titulli ka, i vetmi vend i përçut, është ky, ky pis, ky pis shtet, nuk ka shtet, nuk ka kur gjohet. A, a, a është edhe vetë ndosja, thash, në pushtet që ka se në 4 vjetë. Pse nuk del edhe aja? Se një muj ditë sa kënë zgjedhjet, më ka bërë që edhe aja, më ka bërë që edhe me të madhe. Se një muj ditë, në tre të natë, në pesë sa bojë, zeti, të një të thirrë në për telefona, tu mos na lënë as me pushue. A, gotën, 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 gotën. Çka janë gjendje? Pse s'dolin edhe ata si patriot? Jo, më jo, se me qitë flamurin ti patriot kallaj është, flamuri është qëtu. Qëtu të të përmaj, kam prejaj motër, se kem sheja, edhe na, edhe na kem sheja që kemi derë për që të vend. Një, a kryq, a kryq, po me ta, me, me ta qivë trupin kënene, janë një sekundë. Loni, Lëm. Lëm ashtu. Marrë të të marrë. Për hajra ashtu. Kanë orë për këtë. ta idiota, nga pera. Kjo njerëz. Unë e kisha po thirrje te policia, do marrë, mos o të himi kohë i dhjetë qasë, do më këtë. Dhe më dënu, Thirri më në policinë financiare, auditimin e thirri krejt. Thirri krejt, hajde, që ti bon për bo. Që që ka s'po dojnë, hajde. Ku e poja dhe e tim tani. Qa po? Po në kohë poja dhe të drejtori jem, po i vallohe se në gjaj, hish kusha. Hish më nëse në gjaj se s'jam quane, për të, as me mbrojtë, s'është ai në gjendje për me mbrojtë unë. Ai mbrohet vetë. Po një jam të mbrojt familjen të. Familjen tonë dhe punën tonë. Jo temën, po grete. Përgjësi. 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 Nuk shko më kështu. Na, nuk e kena. Na, Jemi lodhë, vallahi, Erë, tamam. sa krani Zotë kërkesa një. Nderuar si quhesh? Vlerë Hajdini. Faleminderit shumë.